Mendoj se 20 milion dollar janë shumë pak për të shkatruar Shqipërinë. Sigurisht nuk janë shumë pak, por patur parasysh nivelin e agjenturës që ka pasur UTB-ja në Shqipëri dhe nuk ka pasur pak, mendoj se 20 milion janë shumë pak. Dhe ne nuk kemi pse e përdorim në këtë rast UTB-n si justifikimin kryesor pse u shkatrua Shqipëria. Shqipëria u shkatrua sepse ne u treguam gjysmë të çmendur në marrëdhënie me atë që donim të bënim me dashurinë tonë për vendin. Secili mendonte se e donte sipas mënyrës vet, por ndryshimi ishte se dashuria për pushtetin nga ndonjëherë ka çuar situatën e vendit drejt udhkryqjeve shumë të rrezikshme. Dhe një nga udhkryqjet sipas meje më të rrezikshme nuk ka qenë 92, por ka qenë 97 dhe pastaj edhe 98. Po aty kishte gisht UTB në 97? Në ngjarjet që ka ndodhur në 14 shtatorin e 98-s, mund t'ju them se numri i kamerave të shërbimeve inteligjente perëndimore dhe lindore ishte numër çift, të cilat nitin çfarë po ndodh. Numër çift çfarë do të thënë? Mbi 10. Mbi 10. Po perëndimore okej, greke më mendun, greke, po serbe. Tani besoj që kjo është e kuptova. Mendoj që ne nuk kemi pse themi se këtë e bën armiqt, këtë e bëri edhe dobësia jon.